Departamenti Amerikan i Shtetit thot se qeveria e Kosovës nuk është koordinuar me Washingtonin sa i përket shpalljes së mbrojtjes civile dhe brigadës së veriut organizata terroriste. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha gjatë arsyetimit vendimit se këto dy organizata që veprojnë në veri paraqesin kërcënim serioz dhe të drejtë për drejt për rendin kushtetues dhe sigurinë në Kosovë. Vendimi i qeverisë Kosovës për të shpallur këto grupe si organizata terroriste nuk ka qenë koordinuar me SBA-t dhe partnerët e tjerë ndërkombëtar. Ky vendim do të duhet koordinohej me partnerët më të ngushtë ndërkombëtar të Kosovës, përfshirë ata të cilët kanë përgjegjësinë primare për siguruar stabilitetin e Kosovës. Ne sërish i bëjmë thirrje Kosovës që të përmbahet nga hapat e një anshëm përderisa ne po punojmë me të gjitha palët për zgjidhur krizën aktuale, tha një zëdhënës i dashur për Radio Europa e Lirë. Sipas Kurtit, këto dy organizata kanë kryer veprime me element terrorist, si sulmet armatosura ndaj pjesëtarëve të policisë së Kosovës, pjesëtarëve të misionit Bashkimit Evropian për sundim të ligjit e ULEX dhe ushtarëve të misionit të NATO-s në Kosovë KFOR. Zëdhënësi i Dashit tha se SBA dënon dhunën e papranueshme ndaj trupave të misionit të NATO-s KFOR. Ata që kanë kryer këto sulme duhet mbahen përgjegjës pas një procesi të rregullt me transparencë të plotë, tha zëdhënësi. Më 29 maj protestuesit serb në Zveçan u përleshën me pjesëtarët e KFOR-it. 10 persona u lënduan nga të dyja palët gjatë tyre përleshjeve. Autoritetet në Kosovë kanë sqaruar se vendimi për shpalljen e këtyre dy organizatave si terroriste nuk do të prekaskënd që mund të ketë kryer vepra penale para këtij vendimi. Sipas ligjit në Kosovë, kur organizatat shpallen terroriste, aktiviteti i tyre ndalohet menjëherë. Çdo aktivitet i mtejmë i tyre do të bartë pasoja të rënda ligjore. Mbrojtja civile dhe brigada e veriut numërojnë qindra pjesëtar të tyre nga radhët e komunitetit serb. Shpallja e tyre si organizata terroriste vjen në kohën kur tensionet në veri të Kosovës të banuar me shumicë serbe janë rritur. Serbët lokal po kundërshtojnë kryetarët e rinj shqiptar të Zveçanit, Zubin Potokut dhe Leposavićit, që u zgjodhën më 23 prill. Këto votime u bojkotuan nga popullata serbe. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.